Firmoset marveshja që i hap rrugën tirit për portin rinë në Durrës, qeveria dhe investitori arab e quajnë një nga projektet më të mira në botë. Kryeministri Edi Rama njofton një tjetër paket të mbështetëse, rritje e pagës minimale, bonus për mjekët, për ushtarakët dhe efektivët e policisë. Berisha kërkon ndërheqjen e kryeministrit për çështjen me McGonigal, akuzon edhe ambasadoren amerikane Jurikim se pohesht për këtë skandal. Policia vion operacionin për çmontimin e kamerave të paligjshme, zbulohen pajisje të vendosura nga grupet kriminale në disa lagje të kryeqytetit. Përshëndetje të gjithëve, dhe jemi së bashku me lajmet të drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Kjo e hënë shënon në hapjen e kantierit të madh për portin e ri të Durrësit. Gjatë nënshkrimit të marrëveshjes, kryeministri Edi Rama dhe investitori arab Mohamed Alabar premtuan se ky është një nga projektet më të mira në botë me ndikim thelbësor në zhvillimin e turizmit dhe të ekonomisë. Me nënshkrymin e marveshjes me shtetit shqiptar dhe investitorit arab Mohamed Alabar, një sapje e kantierit për ndërtimin e portit të ri turistik në Durrës. Ndërtimi portit të marinës dhe jateve do të zjasë 20 vite. Ai do të shtrijet në një sipërfaqe pronë shtetërore prej 800.000 metër katror dhe me vlerë investimi 2.1 miliard euro. Projekti do të zhvillohet në dy faza. E para pritet të zjasë 5 vite dhe e dyta është parashikuar të nisë në 2028-ën. Përveç portit të jateve, aty do të ndërtohen pallate shumëkatëshe, hotele me disa argëtimi dhe të gjelbërta. Ky projekt i pari i këtij lloji, edhe për pjesëmarrjen e shtetit si bashkëzhvillues në një partneritet publik-privat me një skem të shkëlqyer, parashikon krijimin e një kompanie të përbashkët. Ku shteti dhe aksioneri, që është aksioner në masën 33%, ka të gjitha benefitet e një aksioneri në të ardhura dhe në fitim. Shteti ka përgjegjësi të ruaj asetet e tij më strategjike, të cilat në Durrës janë kalatat, baseni dhe kanali i portit. Të gjitha këto mbeten pronë shtet. Siç mbetet dhe 45% e hapësirës të portit aktual. Projektin që do të zbatohet në ndërtimin e portit të ri turistik në Durrës, investitori Mohamed Alabar e quajti si më të përparuarin e marrë përsipër nga kompania e tij. Në Shqipëri po implementojmë një nga projektet më të mira në botë dhe më pas do të eksportojmë dije. Në Durrës do të jetë një nga teknologjitë më të përparuara, e gjithashtu pjesë e një zgjidhjeje të qëndrueshme. Imagjinoni se si do të shkojë puna për heqjen e mbetjeve, pra teknologji shumë e përparuar. Për kryeministin Edi Rama i do të ndikojnë zhvillimin ekonomik me mira vende të reja pune. Durrës Marina hyn në ekonominë shqiptare si një lokomotiv që do të sjellë një impakt të jashtëzakonshëm në rritjen e shpejtësisë së zhvillimit ekonomik, por Durrës Marina hyn edhe si një konkurent në një treg shumë më të gjerë sa tregu shqiptar, në tregun ndërkombëtar, një konkurent i cili do të ofrojë jo vetëm shërbime të një cilësie të pa diskutueshme, por do të ofrojë punësim cilësor të mirë paguara për shumë kënd që nuk do të ketë më asnjë arsye në rast se do realisht të punoj që ta shoh të ardhmen jashtë vendit. Ndërtimi i portit të ri turistik të Durrësit është kundërshtuar nga opozita. Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha ka paditur në gjykatën kushtetuese marrëveshjen për ndërtimin e tij. Sipas saj, ajo është një mega afer korruptive me qëllim grabitjen e pronës publike nga Edi Rama. Ministri Edi Rama ka njoftuar sot në rrjetet sociale se qeveria ka gati një tjetër paketë mbështetëse për disa kategori. Vëmendja kryesore do të jetë tek rritja e pagës minimale, ndërsa do të përfitojnë edhe mjekët, ushtarakët dhe policët, por kreu i qeverisë nuk ka zbuluar shumë detaje se si do të zbatohet kjo skem. Qeveria lajmëron një mbështetje të dytë financiare këtë herë me vëmendjen te sektori privat dhe familjet e reja. Përmes një video nga zyra e tij në Facebook, kryeministri Edi Rama thotë se së shpejti do të prezantohet një paketë re që ka të bëjë kryesisht me pagën minimale. Aktualisht ajo është 34.000 lekë në muaj. Duket se kryeministri po lajmëron një tjetër rritje të pagës minimale për të mos pritur fundin e mandatit të tretë qeverisës, ku paga minimale është premtuar të jetë 40.000 lekë në muaj. Duke nisur nga paga minimale tek pagat për ca kategori të veçanta burimesh njerëzore, por e dim që duhet akoma.
pa diskutim, duke filluar nga ata që punojnë me pag minimale në sektorin privat, sidomos ata në prodhim, të cilët duhet paguen me dojmos më shumë dhe sa më parë. Përfitues të kësaj paketë të dytë brenda këtij viti do të jenë edhe çiftet e reja të mjekëve, ushtarakëve dhe policëve, por pa e qartësuar skemën mbështetëse. Mbështetja me strehim e mjekëve, ushtarakëve, policëve që kanë një familje të re, natyrisht pagoja tjetër për pensionistët domosdoshmë në pranverë nga rindarja e taksës jashtëzakonshme mbi eksportuesit e mëdhej të energjisë siç jemi zotuar. Për mungesën e tij, Edi Rama tha se për 4 ditë ishte i sëmurë dhe për këtë arsye kërkoi kujdes nga qytetarët. Bëni kujdes me këtë flamën gripale që është vërdall se hoqja vetë dhe realisht s'po për burr kur thon tironësit. Përplasja brenda Partisë Demokratike është transferuar tashmë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për sekretarin e çështjeve elektorale Ivi Kaso e drejta për të regjistruar komisioneret i takon grupimit të drejtuar nga Berisha, por nga ana tjetër Ali Beja dhe deputetët që e mbështesin nuk tërhiqen. Betia për logon e Partisë Demokratike ka mbritur në dyert të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. PD e drejtuar nga Sali Berisha ka dorëzuar të premte në KQZ listën e komisionerëve për procesin e 14 majit, duke u bazuar mbi vendimin e gjykatës së shkallës së parë, e cila njohu kuvendin e 11 dhjetorit. Sekretari për çështjet zgjedhore në PD, Ivi Kaso, shpjegon se vendimi i gjykatës duhet të shuajë çdo dilemë për KQZ-n, se cila është Partia Demokratike, edhe pse ky vendim nuk është hedhur në regjistrin e forcave politike. Kemi një vendimmarrje të gjykatës e cila certifikon vendimet e kuvendit dhjetorit 2021, certifikon organet e reja drejtuese të Partisë Demokratike, po thjesht dhe vetëm për shkak të interesimit drejt për drejt majorancës kushtet kryeministrit dhe për vullnet tyre, ndodh ajo që s'ka ndodhur kurrë në këto më shumë se 30 vite tranzicion dhe demokraci, që një vendim i gjykatës të mos pasqyrohet në regjistrin e partive politike. Është një situatë pa precedent dhe shpresoj të mos përsëritet më kurrë, kur vullneti i shprehur qartësisht i një organizate politike, një partie politike, partisë më të madhe të opozitës në këtë rast, refuzohet që të regjistrohet, pasqyrohet në regjistrin e partive politike. Sipas Ivi Kasos, në vitin 2019, kur KQZ regjistroi partinë e drejtuar nga Strit Patozi në zgjedhje, nuk priti që ai vendim të merrte formë të prerë, por u mjaftua me vendimin e shkallës parë. Ka mjaftuar një vendim gjykate në të njëjtën mënyrë si ai që disponojmë ne, pra i cili ka shërbyer për regjistrim një subjekti, i cili ishte edhe subjekti që garoi dhe i dha në një farmase legitimitetin qoftë edhe formal atij procesi zgjedhor, duke quajtur në të paktën 35 njësi vendore si zgjedhje pluraliste. Ne nuk kërkojmë as më shumë as më pak, por që ligji zbatohet në të njëjtën mënyrë dhe me të njëjtën frymë në cilin e shkruar, që precedenti të zbatohet në të njëjtën mënyrë pavarësisht se i shërben kjo interesit të majorancës në pushtet apo jo. Deri tani Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në çdo vendimarrje të tij është referuar regjistrit të partive politike në gjykatë, ku figuron Lulsin Basha si kryetari i PD-s. Nëse KQZ vendos të ndjekë të njëjtën procedurë, atëherë Lulsin Basha është i vetmi që mund të dorëzojë emrat e komisionerëve në qendrat e votimit, emrat e numëruesve dhe kandidatët për kryetar bashkie e këshillat bashkiak. Kreu i grupit parlamentar socialist Taulant Balla thot se qeveria nuk ka asnjë lidhje me hetimin e Charles McGonigal në SBA. Ai pranoi në fakt se ishte takuar dhe vetë me zyrtaren e lartë të FBI-s. Ndërkohë, konferenca e kryetarëve pranoi kërkesën e opozitës për interpelancë urgjente me kryeministrin për këtë çështje. Në çështje me McGonigal, qeveria shqiptare nuk është e përfshirë. Këtë fjali Taulant Balla, kryetari i grupit të deputetëve socialist, e tha me siguri pasi deklaroi se edhe ai vet është takuar me ish-zyrtarin e lartë të FBI-s. I them çdo qytetari shqiptar, në këtë histori nuk ka çështje. Në këtë histori nuk mban përgjegjësi asnjë autoritet shqiptar. Edhe unë kam takuar, kemi diskutuar në funksion të marrëdhënieve të shkëlqyera mes strukturave lisbatuese. Balla pretendon se me McGonigal është takuar në kohën kur ai ishte shefi kundër zbulimit të FBI-s në New York, por nuk thot nëse në takim ishin të pranishëm edhe zyrtarët e ambasadës amerikane në Tiranë. Ka qenë takime, sa kohë që ka qenë atë detyrë. Nuk e kam takuar asnjëherë pasi ka ikur nga ajo. Ka pas përfaqësues të ambasadës? Përgjigjja ime mbyllet këtu. Në rast të përsëritjes së veprimeve të opozitës në seancën parlamentare të 26 janarit, ku foltorja u bllokua nga krye demokrati Sali Berisha dhe të tjerët, majoranca e qeverisëse do të ndjekë të njëjtën procedurë. Votim pa diskutim të rendit të ditës. Ne do mundohemi që diskutimet të zhvillohen dhe në këtë frym përpjekje për të vijuar punë normalisht është mendoj edhe vendimarrja
e sekretariatit për votimet dhe procedurat në Kuvendin e Shqipërisë, ku deputetet që thyen haptazi rregullore në Kuvendit të mos marrin dot pjesë në seancat plenare. Shumica i mbetet qëndrimit të saj politik, refuzimit të ngritjes së çdo komisioni hetimor që mban firmën e ish-kryeministrit Sali Berisha. Përveç kësaj, në Kuvend është ngritur një komision i posaçëm për të bërë ndryshimin e ligjin për ngritjen e komisioneve hetimore dhe adresimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese për to. Sali Berisha nuk i ndahet çështjes me Kgonigoll dhe kërkon ndërheqjen e kryeministrit Edi Rama. Sipas sekretarit të PD-s, largimi i tij është emergjencë dhe për këtë arsye shumë shpejt do të nisë aksioni opozitar për të përgatitur revolucionin, sikundër e quan ai kundër qeverisë. Kreu i Partisë së Lirisë, zoti Meta, ka shkuar sot në Selin Blu. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i kërkoi sërish ndërheqjen kryeministrit Edi Rama për shkak të lidhjeve me ish-zyrtarin e lartë të FBI-s me Kgonigoll. Si pas kreut Partisë Demokratike Berisha, shefi i qeverisë shqiptare është në hetim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke cilësuar këtë ngjarje si më të rëndë në tre dekadat e fundit. Edhe njëherë jam këtu për t'i thënë Edi Ramës, largohu, jep dorëheqjen më njëherë, bashkë me kabinetin tënd të kalbur. Ka ministra të cilët kanë paraqitë dorëheqjen për shkak të kontakteve që ata kanë patur me Kgonigoll, por në qoftë se bëhet fjalë për zëdhënës të hapur të interesave ruse në Shqipëri, ky është Damian Gjiknuri. Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po hesht për këtë ngjarje duke refuzuar të bëjë transparencë. Të njëjtën akuzë, kryetari i PD-s e artikuloi edhe ndaj ambasadores amerikane në Tiranë, Yuri Kim. Ndaj dhe unë i bëj thirrje FBI-t, i bëj thirrje Departamentit të Shtetit, u bëj thirrje agjensive amerikane. Cilat kanë qenë që të hetojnë, cilat kanë qenë që dërinë të saj, na i me Kgonigoll. Ka informua jo vend e vetë për takimet që ka patur ose nuk ka patur me te. Por kryetari i Partisë Demokratike nuk la jashtë vëmendjes edhe faktin që Lulzim Basha ende nuk ka reaguar për çështjen me Kgonigoll. Edhe viktim Basha ka mbyllur gojnë si me zinxhir. A mund t'imaginoni ju në njëherë një rast kur krimineli që e vrau atë që përdori një nga njerëzit më të fuqishëm të planetit në fushën e zbulimit kundër ti, tani nuk flet prej 7 ditësh asnjë fjalë sikur nuk ekziston. Lidhjet e ish-zyrtarit të lartë të FBI-s me kryeministrin Edi Rama do të dominojnë aksionin e opozitës dhe kjo çështje është diskutuar gjatë paraditjes në një takim që kryetari i Partisë Demokratike Berisha zhvilloi me alatin e tij Ilir Meta. Është qartë që ne do të ecim në rrugën e protestave dhe pasi diskutime dhe në rrugën e zgjedhjeve dhe protestat dhe zgjedhjet do të japin fund të regjimit korruptuar në çdo qelizë të tij. Vetëm pak minuta pas akuzave të Sali Berishës reagoi për herë të parë Lulzim Basha për çështjen me Kgonigoll. E drejta vonon por nuk harron me Shtetet e Bashkuara në krah, Shqipëria mund dhe do të bëhet vendi mundësive për shqiptarët, shkroi në rrjetet sociale Lulzim Basha. Efektivët e policisë së Tiranës kanë nisur çmontimin e kamerave të vendosura në rrugë dhe në sheshe. Nga informacionet e deritanishme, rezulton se shumica e tyre janë vënë nga qytetarë si masë sigurie për shtëpit dhe bizneset, por nuk mungojnë as kamerat e përdorura nga grupet kriminale. Operacioni fiet prej mëngjesit e kësaj të hënë ka nisur edhe në Tiranë. Efektivet e të 6 komisariateve të kryeqytetit kanë zbarkuar në terren dhe kanë çmontuar të gjitha kamerat e sigurisë të vendosura në ambientet publike në kundërshtim me ligjin. Ndërhyrja ka nisur fillimisht në zonat ku dyshohet se strehohen dhe kanë aktivitetin e tyre persona që janë kontingent kriminal. Por puna ka vijuar edhe në lagjet periferike të Tiranës, ku pjesa më e madhe kamerave janë vendosur nga qytetarët e thjeshtë për shkak të frikës nga grabitjet.
Deri me tani janë të pak të 100 kamera të vendosura në rrugët e kryeqytetit, ku peshen më të madhe kanë bajtur komisariatet numër 1, 3 dhe 4. Burimet polisore shprehen se shumë prej kamerave i përkasin qytetarëve të thjesht, por ka dhe ato që i përkasin personave të lidhur me botën e krimit, të dënuar më heret edhe për vrasje apo për drogë. Kjo operacion pritet të vijojë edhe gjatë ditëve të tjera të ardhshme, jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytetet e tjera të vendit. Por kamerat e krimit në fakt kanë vëzhguar edhe qytetarët, vendosja e tyre në rrugë dhe në sheshet e qyteteve konsiderohet nga ekspertët një shkelje e rëndë. Thuaj se asnjë qytet i Shqipërisë nuk i ka shpëtuar monitorimit me kamera të vendosura përgjithsisht nga grupet e krimit. Ekspertja Brikena Kasmi thot se qytetarët kanë qenë në mbikëqyrje nga persona të paautorizuar, veprim që ka shkelur të drejtat e tyre. Atë punë të cilën duhet ta bënte shteti, pra mbikëqyrjen e krimit, tani e bëjnë në grupet kriminale me njëra tjetrën, që do të thotë që gjithmonë ka një grup kriminal i cili është pjesë e shtetit ose funksionon si shtet. Njerëzit nuk kanë qenë të lirshëm, kanë qenë gjithmonë në një vërtetim të një grupi, le të themi se në fakt unë nuk mund të ta diskutoj që është një në pronësinë e një grupi kriminal për sa kohë që kjo duhet jetë pjesë e një hetimi dhe pjesë e disa konkluzioneve të një hetimi, por të dikujt të cilat i cili nuk është shteti. Kjo është një shkelje flagrante e të drejtave kushtetuese të qytetarëve shqiptar. Juristja Kasmi kritikon jo vetëm policinë, por edhe komisionerin e mbrojtjes së të dhënave personale. Strukturat të cilat merren me mbrojtjen të dhënave personale në fakt kanë dështuar. Nuk arrit dot ta kuptoj se si komisioneri nuk është ende në lëvizje për të në krijuar dhe për të në pasur tashmë zbutjen e efekteve apo të pasojave juridike që mund të kenë krijuar pikërisht kjo nxjerrje e fshehtësisë të dhënave personale të qytetarëve shqiptar. Prej disa ditësh policia në kuadër të operacionit Fieç montoi kamera të vendosura në pikat kyçe të Tiranës, por edhe në qytetet e tjera të vendit. Ish ministri i financave Shkëlqim Cani u thirr sot në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit. Ai u pyet për privatizimin e një ndërtese, ndërsa i pyetur nga gazetarët tha se është i gatshëm të dëshmojë edhe për inceneratorët nëse do të kërkohet nga SPAK. Për 1 orë 30 minuta, ish-ministri i financave Shkëlqim Cani dëshmoi këtë të hënë SPAK për privatizimin e një objekti, konkretisht një furë buke. Ai u pyet nga prokurori i posaçëm Elvin Gokaj, por refuzoi të jap më shumë detaje pas daljes nga prokuroria, duke u justifikuar me ruajtjen e sekretit hetimor. Kam nënshkruar një deklaratë në të cilën duhet të ruaj sekretin. I pyetur nga gazetarët nëse është thirrur edhe për inceneratorët, ish-ministri tha se është i gatshëm ta bëjë një gjë të tillë sa herë ta kërkojë prokuroria e posaçme. Jo, e di shumë mirë se çka kam firmuar. Me gojë nuk kam pse të përsëris se çka kam shkruar. Unë i kam lënë me shkrim gjëra. Pyesni SPAK-un kur ka ndërmend të më thrasi dhe a do më thras apo jo. Në jetën time kam kaluar kaq shumë sa nuk më surprizon asgjë. Unë jam i gatshëm të më thrasin, të paraqitem për të treguar të vërtetën dhe vetëm të vërtetën dhe kaq. Unë pres drejtësi, ligj, drejtësi, rregull. Shkëlqim Cani ka drejtuar Ministrinë e Financave në qeverin Rama nga viti 2013 deri në vitin 2016. 80-vjeçari Xhevit Sinani, i cili vrau vëllain e tij dhe më pas bashkëshorten, do të qëndrojë në qeli pa afat. Ky ishte vendimi i gjykatës për autorin e krimit të rëndë që ndodhi në një fshat të Gramshit. Gjykata e Elbasanit vendosi masën e sigurisë arrest me burg për 80-vjeçarin Xhevit Sinani, që vrau me sëpat bashkëshorten dhe vëllain e tij. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura, ndërsa i moshuari u shfaqi i qetë dhe pa pendes para trupit gjykues për krimin. Mësohet se në dëshmitë e tij autori vrasjes së dyfisht ishte i paqartë në deklarata. Ai mohoi që të kishte vrarë bashkëshorten 74-vjeçarin Zeqine Sinani, si edhe të vëllain 73-vjeçarin Shakir Sinani. Autori rëfeu gjatë seancës për masën e sigurisë se ishte në shtëpinë e vëllait 73-vjeçar, Shakir Sinani, por ky i fundit ishte rrëzuar në oborë dhe humbi jetën. Më pas autori tregoi se pasi e rregulloi të vëllain, shkoi drejt banesës së tij, por edhe bashkëshorten e gjeti të pajet. Vëllai kishte përdorur një ilaç në vesh. Më pas kishte dalë në oborë dhe ishte rrëzuar, ishte vrar. E mbulova vëllain dhe ikat e gruaja, por dhe gruaja ishte vrar. Avokati mbrojtës kërkoi që i moshuarit i nënshtrohet vizitave mjekësore pasi ka probleme të shëndetit mendor. Kërkesë kjo që u aprovua nga trupi gjykues që vendosi ta mbyllë në qeli autorin e krimit të dyfisht. Në seancë nuk ishte i pranishëm asnjë prej familjarëve të 80-vjeçarit Xhevit Sinani.
Krimi i dyfisht brenda familjes ndodhi të premte në fshatin Tervol të Gramshit, ku autori masakroi me sëpat vëllain e tij, të cilin e goditi nga mbrapa koke, e më pas vrau mizorisht edhe bashkëshorten. Mira, dosje në gjykatat e apelit në Përrethe po transferohen në Tiranë. Sipas hartës së re gjyqësore, nga data 1 shkurt, ato duhet të shqyrtohen vetëm në kryeqytet. Por avokatët thonë se ky ndryshim do të rrisë kostot për qytetarët. Data 1 shkurt shënon fillimin e funksionimit të hartës së re gjyqësore. Të gjitha gjykatat e apeleve në Rrethe janë mbyllur, ndërsa dosjet janë transferuar në kryeqytet. Bi 4200 çështje civile dhe penale janë depozituar vetëm nga gjykata e apelit Vlorë. Dosjet, një pjesë të cilave në proces gjykimi, pritet të shqyrtohen në muaj dhe vitet në vijim. Kjo situatë, sipas kreut të dhomës avokatisë në Vlorë, Durim Bajrami, pritet të rrisë kostot e qytetarëve, të cilët do të detyrohen të udhëtojnë drejt Tiranës për gjyqet. Kjo do thotë për klientin kosto më e madhe ekonomike, sepse unë nëse në gjykatën e apelit të Vlorës kam marrë një tarifë të caktuar, që e mbuloja, sepse isha brenda qytetit tim, tani për të shkuar në qytetin e Tiranës, kosto ekonomike do të rritet dhe kjo kosto do të rëndoj mbi qytetarin. Pra, ai do të ka dy rrugë, ose ta mohoj përfundimisht aksesin në drejtësi, pra mos të shkoj atje, ose është i detyruar të rrith tarifën, koston ekonomike që do të rëndoj prapë në xhepat e tij. Problem më i madh mbeten dosjet e mbartura ndër vite që janë ende në proces gjyqësor, pasi për këtë çështje do të duhen vite për të dhënë vendimi përfundimtar. Sa harroni që aty çështjet sa vijnë dhe shtohen. Pra gjykohen çështjet 2023-shit dhe shkojnë në gjykatën e apelit, ndërkohë që ne jemi te viti 2017. Pra ato të 2017-s në një parashikim që bëj unë, them se do të gjykohen të paktën pas 2 ose 3 viteve të tjera. Pra do të vënë në vitin 2025 ose 2026. Pra imagjinoni një çështje që qytetari pret për të gjykuar në apel, që nuk është e formës prerë, pra do ta marr drejtësinë pas 7 ose pas 8 vitesh. Edhe gjykatat e tjera të apeleve në Rrethi i kanë transferuar çështjet në Tiranë. Një pjesë e madhe e gjyqeve janë lënë përgjysëm, ndërsa pritet të shortohen në ditët në vijim. Ndërkohë godinat ekzistuese të gjykatave do të funksionojnë si zyra shërbimi për marrje dhe dhënje informacioni për qytetarët. Guvernatori i Bankës Qendrore Gent Seiko tërhoqi vëmendjen sot për shkallën e lartë të emigracionit. Ikja e personave të kualifikuar më së shumti sipas tij dëmton zhvillimin afatgjatë të ekonomisë. Largimi i fuqisë punëtore kryesisht asaj të kualifikuar mund të kthehet në një shqetësim serioz për rritjen ekonomike. Guvernatori Bankës së Shqipërisë, Gent Seiko, duke u referuar dhe raportit të tranzicionit publikuar nga Bersh, nënvizoi se konfliktet dhe tensionet gjeopolitike sillin ndryshime strukturore, një prej të cilave është edhe emigracioni. Nga njëra anë, ky fenomen ka gjeneruar flukse hyrëse valutore dhe rritjet përgjithshme të dijeve dhe të ekspertizës, të cilat janë të domosdoshme për zhvillimin e vendit. Nga ana tjetër, emigracioni pakson forcën e punës, sidomos në segmentet më të kualifikuara të saj dhe dëmton perspektivat afatgjata të rritjes. Për këtë arsye, mendojmë se nevojitet një koordinim më i mirë në nivel ndërkombëtar për të kujdesur që përfitimet e ardhura nga emigrimi dhe lëvizja e lirë e njerëzve të ndahen në mënyrë sa më të drejtë midis vendeve të ndryshme. Raporti Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim e vë theksin tek reforma fiskale, si dhe nevoja për një formalizim të plotë e ekonomisë shqiptare, pasi krijohen mundësitë për mbrojtjen e shtresave në nevojë. Kjo reform do të krijonte më shumë hapësira politike dhe do të përmirësonte qëndrueshmërinë afatgjatë. Sipas raportit, strategjia fiskale afatmesme duhet të mobilizojë të ardhurat dhe të krijojë hapësira për të mbështetur më shumë me politika sociale, si edhe do të reduktojë keshin në ekonomi. Në termat e qëndrueshme, duhet të merren parasysh edhe rreziqet fiskale që vijnë nga kontratat me partneritet publik-privat. Në rastin e Shqipërisë, raporti ndalet edhe tek qeverisja që sipas Bersh në vitet e fundit ka patur përkeqësim për dy vende, siç janë Shqipëria dhe Bosnjë-Hercegovina. Raporti nënvizon se në këto vende ka një rritje të informalitetit dhe korrupsionit të perceptuar. Dhjetra mësues në Roskovec protestuan sot për pagesat e transportit që sipas tyre nuk janë shlyer. Arsimtarët kërkuan lekët e 5 muajve të fundit, në të kundërt thanë se do të përshkallëzojnë grevën.
Prej 5 muajsh, 174 arsimtar të zyrës arsimore Roskovec nuk kanë marrë pagesën e transportit. Sipas sindikatës arsimit të kësaj zone, mësuesit udhëtojnë nga fieri në drejtim të Roskovecit, si edhe fshatrave, por pagesat e rrugës i bëjnë vetë. Ata thonë se rastin e kanë referuar tek të gjitha autoritetet kompetente, por nuk kanë marrë një përgjigje për këtë situatë që kanë nisur prej muajit shtator. Përfaqësuesit e sindikatës paralajmërojnë grevë në rast se ky problem nuk do të zgjidhet. Kan 5 muaj që na e smohuar transporti rrugor, jo vetë transporti më meqe, e transporti të mësuse na e sequr edhe vështirësia. Që do të thotë, kemi 5 muaj dhe një mësus i pothuajse e smohuar një rrok shtesë që merë për një muaj, një mësus me veqë që do të vejë në Roskovec ose dhe në Vermisi e shkolla me largë ose në Suk, dojnë 100.000 lek me gjithë vështirësi për t'i marë. Ne kemi kryer veprimet tona dhe do t'a përshkazojmë situatën duke kaluar atë deri në grevë, në qofë se lek të rrugës tonë do të mbajnë, është një procedurë jashtëligjshme, shtator, tetor, nëntor, dhjetor, në xhirim fondi i vjen rreth 12 milion lek të vjetra që mbajnë për mësuesit e jo vetëm të shkollës gjimnazë gjimnazit Adem Vrapi Roskovec, po mbajnë për gjithë mësuesit e zonës. Sipas sindikatës, protesta do të nisë me greva një orëshe dhe më pas do të vijojë deri në pezullim të procesit mësimor. Ndërkohë, zyra vendore e Roskovecit nuk dha një përgjigje për këtë situatë. Ndërkohë, një qendër për trajtimin e mbetjeve të gjelbërta është ngritur në Roskovec. Ky vendim i shërben një mjedisi më të pastër dhe po ashtu edhe ekonomisë lokale. Pas Cërikut, edhe Roskoveci do të ketë qendrën e riciklimit të mbetjeve të gjelbra, të cilat nuk do të shihen më si papastërti në rrugë, por do të kthehen në pleh organik. Procesi synon jo vetëm rritjen e cilësisë së prodhimeve të fushës, por ulë dhe kostët e grumbullimit, si dhe volumin e mbetjeve që depozitohen në pikat e caktuara për kompozimin e tyre. Fakti që në totalin e mbetjeve të bashkisë Roskovec, zë 60% mbetjet organike, të cilat janë lënde parë për të prodhuar pleun, është vërtet një kursim shumë i madh për bashkinë dhe nga ana tjetër është një përdorim shumë i madh, një sasi e madhe mbetjesh që përndryshe do përfundonte në kosha, do përfundonte në kanale dhe pastaj do përkthehej edhe në para nga taksat publike. Së bashku me pajisjet e riciklimit të kartonit dhe plastikës, kjo pikë kthehet në një model të ekonomisë qarkulluese. Viti 2023 është shumë i rëndësishëm për qeverinë sepse nisim një program të madh të ekonomisë qarkulluese, ku në të njëjtën kohë të bëjmë dhe investimet për gjithë sistemin e integruar të menaxhimit mbetjeve, por dhe të nxisim stacionet e riciklimit dhe stacionet e kompostimit. Një pjesë e madhe e bashkive tona janë bashki bujqësore dhe si të tilla, sasia e madhe e mbetjeve organike apo e mbetjeve të gjelbra që prodhohen është shumë gjuna që të dhe e dëmshme që të përfundojnë nëpër kanale. Projekti pritet të shtrihet edhe në bashki të tjera me karakter bujqësor, ndaj deri në fund të vitit parashikohen edhe 5 stacione të tjera ricikluese. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe mirë u takofshim.